Në atë pallat sporti është çnderuar Korça, po ju them. Korça është çnderuar në atë pallat sporti. Në atë pallat sporti janë çnderuar të gjithë ata që kanë kënduar serenata. Të gjithë ata që kanë dalë nëpër Korçë me frak edhe me ato kostumet e mrekullueshme që e bën Korçën kur të tjerët zdinin ku binte Europa, Korça quhej Paris i vogël. Qa duan të bëjnë ta mërë? Duan ta kthejnë Korçën në epokën e gurit. Ju lutem, dhe në fund fare, duat të them dhe diçka, që është shumë e rëndësishme dhe kjo. Për herë të parë në historinë tonë, ne kemi një moment kur shqiptarët po jetojnë një përpjekje të barazisë para ligjit. S'ka qenë kur barazia para ligjit një realitet për shqiptarët. Që kur shqiptarët bën shtetin, ligji ishte bashkë me Maliqin dhe Maliqi ishte i pari i qeverisë. Republik, mbretëri, diktatur, tranzicion demokratike, ku di unë, të gjithë shpatën e ndëshkimit drejtësisë e mbanin të zyra, vendoste i pari i qeverisë. Ne jemi të parët në histori që dorëzuam shpatën dhe e lam të lirë drejtësinë, sepse pa një drejtësi që është e lirë, të godas, majtas dhe djathtas, dhe pa një forcë udhëheqëse që është e gatshme të marrë të gjitha kostot, sepse nuk jemi këtu për pushtetin sot, jemi këtu për shtetin evropian të fëmijëve tanë nesër, nuk bëhesh kur idej për të hyrë te ajo shtëpia e madhe dhe e pasur atje. Dhe vinë këta, bashkë me ca të tjerë që shtrien çdo natë në ato berberhanet e debateve politike, edhe bëjnë të habiturin. Si mund të votohet Partia Socialiste? Këta kanë gjysmën e qeverisë në burg, këta kanë gjysmën tjetër në hetime, këta e të zhytur këtu, janë të zhytur atu. E para punës një këta s'din aritmetik. Se ne kemi pasur 60 e kusur ministra, edhe nuk janë sa gishta dhe njërës dorë ata që kanë pas probleme me drejtësinë, po dhe sikur t'ishin gjysma. Kush e solli këtë realitet të ri? Sta më du mua, apo Noc Roku? E solli Partia Socialiste, e sollëm ne me vendosmërinë më të madhe. Dhe